Përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje të gjithë juve të rishiquës. Sonte kemi garuës shumë interesant. Edhe ato janë dy grupe, po pak para se me bë prezentimin e garuësve, do të desha që t'i njoftoj me garën që do t'a bëjmë këta dy grupe. Gara të dashur bëhet është kështu, me është ndamen në dy pjesë. Ne i kemi zgjedhë 5 pyetje të cilat ua kemi dhënë 100 personave, edhe ato kanë dhënë 5 përgjigje, do me thonë, ata 100 persona. Edhe ne sonte do t'ua bëjmë juve, ta shohim çka dim, jo çka din ata, po çka do dim ne sonte. Me njëherë shkoj me prezentimin e njënit prej grupeve, po shkojmë kështu, ka ona e majt Universi. Këtu për para e kam garusën e parë, Ela Shëripi, apo? Përshëndetje. Gjen mirë që jeni sonte në garë. Profesioni? Modele. Kretë modele që në bukra vlas, ka fitim. Përshëndetje. Aje mirë, aje buri fort. Dhe i dikon po mami. Qysh ndjesh mes dy bukuroshëve? Shumë nxehtë, mirë është. Qa jo, kryesore duhet me unë një nxehtë, pas taj kretë kryen. Profesioni? Muzikant edhe aktore. Muzikant? Muzikant. A këndon dhe njerë? Po, po. Aktoret edhe ashtu, ke kry aktrim? Apo ke qirë? Jo. A ke punu në isen me... Po, për momentin edhe jam aktive, po. A po, a? Po. Qypre. Kretë ato që sionë aktor janë aktiv, ato që janë aktor janë pasiv. Tash unë për momentin, tash jem për momentin. Si unë. Po mirë tash po t'i vlera ju dhe karën. Sukcese edhe shëndet. Falderit. Nia Loku. Shëndetje. Për shëndetje. A je mirë? Mirë, falderit. Pre nga je? Kaçaniku. E Kaçanikut. Unë që aty kaloj. Do më thonë Kaçanikun e kam kufinin. Edhe e di ma shumë. A i preni me thika e ndë? Turkët, ajo? Kam baru, ajo. A shkryt, ash kemi hi këto tjere, këto Sipri që i kemi, ato duhet mi pre. Jo në thika, më në kalasha. Jo, jo. Kimiste, apo? Po, kimiste, modele. E ke kry kimin, apo si? Kimin dhe inxinjerin mekatronike, edhe modele. Edhe modele. Si diçka e tret. Pa tjetër, jo që diçka e tret, me njerë e dita në bas kimiste. Falemderit, suksese. Falemderit. Tash ka ona e djathë, ka e djathë arena ato që shënojnë se vape pozitive. Isha lajon këto, pozitivët. Shërif Pacoli. Po. Producent, apo? Producent. Si e, a je burifor? A je gati, jo për me u përla? Po. Vesh për me garu? Gati me fitu, apo? Po. Erza Cikaci. Miss Kosova. Po. Për herë. Shtash ti qish ndjehesh në mes dy burave. Mirë. Unë e disi thamë. Femnat janë kryesa e bukur, meshkut janë kryesa e shëmtume. Mos kish kanë këshu, nuk ishin bashku asë njerë, dhe bukra me shëmtume shkujnë. Elvis Skeraj Elvi. Eli. A, Eli. Pa mu ma kanë shkruj Elvi, vla. A, ta shë, e shë sa mirë. Vede, sigurisht. Këngëtar, apo? Këngëtar, ba. Si shkon kënga? Mirë, super. Qka kënon mas shumë ti? Hip-hop. Hip-hop? Hip-hop, komercial. A e din që kom provu edhe unë njëherë hip-hop? Edhe, që am dohde? Pa e lash? Pse? Pa se, se si isha për atë punë? Qave bu? Suksese, sote edhe, po ja fillojmë me njëherë. Duheni nga një përfaqësues prej të dy grupeve, cili është ma herbap, cili me ndoni ju se e keni ma efikas prej juve, ma të shpejt, për me ira kësaj për me u përgjith i pari. Në këna vendos. Hajde, ona dhe ira. Dolin vojzat. Që? E utem. Edhe, mirë për ju, mos me dal hisqun, të pest pyetjet. Me dal vetëm femra. Tani, ka me... Po keme me shtut nëse veqin numron. Ka me paracit regjia një fotografi në të cilën ka sende mrenda. Ju duheni sa ma shpejt me i numru që ato sa sende janë, edhe
kur ta mendoni se I keni numru, e keni numrin e sakt, e shtypni ato. Ose ju shtypni amë njerë sa të dalë ajo, për duhet pastaj humbën nëse se gjenë numrin e sakt. Faleminderit regjia që më dëgjuat, po presim. Nizet? Na në mbajt. Jo, se fitoj drejtën. A që? Tash, nëse ajo nuk ka thonë numrin e sakt, ke fitu ti. Okay. Kështu që edhe kur nuk je e shpejt, mundesh me fitu. Nuk ka di. Dhe me thonë së është Nizet. Ta shohin. Okay. Do na japi tash e sakt fiturit. Tash drejten për të përgjisht parët e keni ju. Te pyetja e parë, urdhnoni në përmend. Faleminderit shumë. Shkojmë me pyetjen e parë. Hajde! Tregoni një punë të shtëpis që e urejnë fëmijët. Do me thonë, një punë që kur t'i thush fëmijës bane edhe aj veç që nuk të shanë. Unë ju urej këtë punë. Veç kujdis, ta dini. Do me thonë, e thuni ka një edhe mos thuni 4-5, veç një e thuni, vendosti qa jo është, që mos ju marin pikët ato tjerët. Me ndryshtatën. Me ndryshtatën këtë mitë të pojnë, asë ndryshtën këtë bërshë. Se kemi 5 përgjigje. Po dhe që kjo është të dhe. Po, po fëllim prej? Ja, fëllë. Po fëllë, oke. Oke, e kemi gjithë. Njo. Po, me regullu shtratën, në nxas. Pastru dhomen. Po, po, normal. Të shohim. Bravo. Edhe ato, 30 vetë janë përgjigjë. Kështu, shkojmë të garusët e universit. Një sen tjetër ka, dhe me thonjën, 8 përgjigje. Për të 100 vetë. Obligime që i urejnë fëmijët. Me i porosit në shkë me blejdit qka. A është kjo përgjigja ju i e fundit? O, po, dhe ere. E zë e marim si përgjigje. Me i porosit me blejt diqka. Me i skur i thua, atë shkojnës blejt diqka, vesh pret kusurin të marë dhe me shpesi I shkon. Me dhe për buk pritojnë. Me, ja, ja, kur njetë, se edhe për buk shkojnë të marë, vesh të marë kusurin. 20 centi je për buk, 80 I futën në gjepë edhe s'ti këthen kur. Shkojmë, a keni përgjigje? Po me ndoj... A e përgjigje që do? Së më mërë menjen që është ajo, se këto është punë të shpis. Do me thonë? Punë e shpis, punët që... Punë që I bojnë në ata punështë. Po dhe që së thunë... Atëherë me hik të avullinën. Me lafë, urdo? Me ngritë avullinën pas bukës. Me ngrit tavolinën pas bukës. Po. Me tryzë, të më thonë. Okej. Me ngrit, se tryzë shtrohet buka. Ndë I di. E, të fort, more. Të fort për me fitu. Pre filimi tha se kena me fitu. Po, isha e përgatitun. Nashta këta të lëshojnë, se producent. Nuk I di. Bën me mujt ato, se... Jo, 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 bën me mujt, ti deri sa je këtu, ndorë teme je, mos ki gajle. Ti veç që përgjigje cakë. A numërohet edhe pastrimi shtëpis, apo vetëm I dhomës kuptohet për në përgjithsi, pastrimi? Po, nuk o veç pastrimi, vla. Oshtë nëj pun që I ti I thue bëne, aj... Veç që nuk të qanë. A, ti nëse nuk ke fmi, ke konë fmi. Mu pastru, që ka shumë fmi që... O, ti vla, pastrim, pastrim. Mu pastru. Mu la. Mu la. Edhe kanë fmit I natë, mi I thonë la ju. Hajde mu la, jo kajnë edhe me njekë në përshme. Hajde të shohën, në ashtë të se kom një qëto. Shkojna. Qëre ble. Bo se komplikoni, veç thjesht, shumë thjesht a janë. Shkojmë...
U mushën pikë këto. Okej. A keni? Mi palu teshat. Me i palu teshat. Po. Me i regulu veshjet, teshat, kështu. Me i palu teshat. Me i palu teshat. E para o pastrimi i dhomës. Të aty hynë krejt. A keni tjetër përgjigje, se mas i thatë pastrimi nuk thatë ju nëjë përgjigje. Që po e ndrojmë? Ha? Ta është po e ndrojmë, se mendova që është. Së më në kukona e është dhe të shpisë. E urejnë. E urejnë. E shpisë që e urejnë një të punë shpisë që e gojnë grosë. E to krejtë e urejnë. Tash, kur jemi të shpia, nuk jemi të shpia si në Shqipni, jemi të shpia si të ne. Ok, a mundet me qenë edhe kja që fëmi të urejmë i bo detyrat e shpis? Me i bo detyrat e shtëpis. Basit këthejnë për shkollet, dhe më thonë, avdhe? Detyrat e shpis, pa tjetër mi bo. Pa tjetër. Po, ku s'kan qenë. Urejnë, ose se urejnë, ato duhet mi bojnë, kanë obligim. Po, a është përgjigje kjo a qysh? Së kësha thonë me kom përgjigje kjo. Dishka tjetër me menu. Një thashtë në gjënherë, po këm gullit. A, okej, nëse s'ka sekunda, së është... Nuk po dina më shumit kjo. Nuk është dinë si orë e për një jetë. Hajde, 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 hajde. Me pastru banjë. Ba, ma thjesht, dhe më thonë është shpi, nuk është banesë. Me pastru banjën është zakonisht kjo është përgjimi marrë në familje, po. Që më të më si të lohën. Së ma vëllën nga se banjën familje nuk e kështë. Po është mërë në shpisë. Dilni prej dhomave. Dilni pak. Ka borë shfaqë, ka shpia, ka plëcende. Që kur t'i thush fëmijës bane. Nuk ka qatë me bo. Po. Me bandit pjotra. Jo, së është e më në bëmë shumë e leta. Me mbledh lodrat në shta. Qka? Me mbledh lodra. Me mbledh lodrat. Pasit lune. Pasit lune. Pasit ka qatë me... Pasit koha e gjumit. Ja, punë të shtepis, jo. Po t'i thu me flejt, ajë s'ka qatë. Pa jo, shhin të pastrimi i dhomën, me mbledh lodrat, pastron. Shlogaritë si... Ju besoj se jeni treja, se unë jëmë plak. A i boni kretë punët e shpisë? Ka do punë që thuni, ja, ja. Po, unë e si fmi, shamol, e kumë të gjullë në banë mamin, edhe nuk kom njëmë. Po, të halat fmi, e mo treja. Me bëhë shimen? Ha? Në është e urejnë për me bëhë shimen, ose që shka pëtilë. Po në shqef diska. Po ho vla! Regull dhe e thash. Po thuje, gatim. Gatimi. Gatimi. Po pëzër. Po jo, më regull. Me të thonë, shpi bëne bukër, jo jo bëne vetë. Unë pilaj e në të pastaj e në prapë pastaj nuk i lani. Fëmija në kuptimin fëmi. Që të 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 e në? Se fëmi në shumë është të në vetë ose 15 jesar. Aje me fëmi, aje fëmija i dikuj. Pa, mën, do më thonë... Po ty për do shë me ditë për halama shumë që e pas ke fëmijë. Të dy atje. Të dy atje. Djali dikujt edhe baba i dikujt. A je fëmija i dikujt? Po. E, po? A më nëse ka qipin e për se kam rëpjen. A më nëse ti e i ma, je fëmija i dikujt. Absolut. Do më thonë, nuk kalë... Tjetër, e, falemde, për hajrë mëre, keni marrë pikë. Faleminde, e, falemde, 13 pikë i kena marrë. Shkoni qasaj rrugës, me ndoni sende. Shumë sene, që shto për diska absurd është. Po hente gatime? Qish? Larja e enve, hente gatimet. Larja e enve. Êshtë gatime. Pse ngulleni që aty? Ka sende tjera që... Po, ashtë jo. A e shef që ka bot? A? Në në lorë se. U thash më Filip, kur t'jep një përgjigje, mës ja kujtoni e ki për stjetër, se që e va vodhën. Lamja e me. Hajde qëtash. Kemi në vazhdim, kemi. Kur jonë herë, bap jonë. Në kanë betë edhe, aha, edhe katër.
Mirë, deri në ora 4 në mëngjes kena me e kry. Po, më mërmej. Hajde ti bie në pak më shpejt. Me të thonë... A ish logarit me pi ilaqet, që hezitojnë fëmijët. Ilaqet? Një terapi, kur t'jo në smut fëmija, hezitojnë me martë që terapi me pi ilaqet. Hajde, nalt, tregoni një punë. Punë, punë. Punë shpis. A punë shpis ka kapsh, ka vetura, ka bafqe, ka dyqon, ka... Qka s'ka? 500.000 punë. Mirë dhe që më bashkë. E urejnë me dollë në bashkë, mi thonë delde që atë ose merë një diqka. E urejnë. Pa morë parasysh. Në bashkë. Qka? Qka? Një domate. Për bafqe në ta përmenda, ta është qka me bosh ati. Se që ati në bafqe nuk bot, dil në bafqe. Dil në bafqe që po dalë, nuk është problem. Me ure, do me thonë, me i dhonë një punë me e boaj. E që nuk dhonë me bo, me qëmë. Po, pra, po. Po, anë, me shku me ujit bashën. Në shta. Ose, heqa... Qa ti e të usilë, ja afru? Me ujë diqka ka. Me ujë? Ka diqka me ujë. Me shlu ujë. Dil bjasht, bjasht shpis, edhe me ujë. Laj o borë. Ti të rësim. Laj ke. Laj keren, keren, laj keren. Po laj e keren, ma. Laj e. Po ti, s'keshin kera e familja. Po kush është? Po s'keshin kera. Qysh? S'keshin kera që e familje, për qita? Ja, ja, që pas ka pas, tre vetë. Po, tre vetë pas ka pas. Tre vetë pas ka pas që kanë kam pas kere. E, edhe tre. Unë kesh të thonë këto maherët, po nuk e disha është fjalla për abor. A është shpime abor, apo është veç për banesë? Po jo, në thash, kur thuna shpi, jo shpi si thuna të Shqipnisë. Shpi si thunë banesë. Banesë si thunë shpi. Me pastru aborin? Aborin. Qka pastrohet në borë? Po mi hek gjona që këra për aborë. Gjipet. Ku ka klos? Pehlo. Po me hek gjona prej vendet ndryshme? Ku ka klos? Dha oborin, te obori. Po. Ka obor me klos, a po? Po. E ajo klosa? Shko është ajo? A rritet? Me krosit. Aha. A bori me krosit. Po që ajo dhla? Po, krosit ka bori. A e shef? Edhe juve që aty janë. Edhe dy i kanë betas. I na jashtë halon? A i na imrana? A... Dhe të shofa kemi... Pastrimi i dhomës, fuqja e vet në larse, gatimi, përgatitja e tryezës, kositja e barit, larja e mak... Dy sende e kom kanë jashtë. Pas ka... Edhe më... Tash është ftot. Qëtash në mes që të në dyarë janë pëtjet me mërë? Ha? E hek borë. Kur të bjen borë? Êshtë ftot. Jo, me... Kur të bjen borë? Ske qka i bom, borë është aty. Dhe me hek në borë, se ki i rëvjan. Jo, jo. Shka pëllidhët. Êshtë ftot edhe... Duhet me ja... Sko pa pjolla veç për... Banja. Nëse e keni gjemë banja. A me shku me thonë me morë dru. Edhe... Edhe... Edhe ka del më shale dhejrë. Me morë dru, po... Qka bon ma të dru? Qa bon? Po... Me kalëzjarë. Me, ka? Me kalëzjarë. Ka minë në. Po dhe me kalëzjarë. Po vla. Me dru e kalëzjarë. Kaq. Hajde. Do dru, hajde me dru. O, dhe njo ka betë. Falë berit. Po për shërëf. Dhe zë e khalas, kositja e barit, larja makinës... Po me makinën e lajtëm, e kositën barin, e ndezëm kaldan, përgatitja e tryezës këto punë u bonë... Jo, ble, shek, së sa punë e shpiske, më t'ka... Edhe një se ka për jashtë, qirin. Për jashtë është? Po. Ta shim në botanik. Për jashtë, këtë baj me jashtë. Botanika. Po. Botanika. A, okej. Ham, ham. E, me që të qenën me shëtit. Falem derit, falem derit, falem derit. Unë me ndodha se derin 4 ka me shkua, më shpejt shkoj. Shkojmë shpejt me pyëqin e dytë. Unë e thomë, zgjedh një anjoa, më një e dini që ka me zgjedh. Kusht do vije këtu? Kusht dëni me dojnë me kjo?
Ti më trajem të kara me arshë, zdo e. Ato njerë njona, njerë njona. Qëka po bom? A mo sheki. A da, po të durma. Jo, hajde fitim. Por që rrug, more, shko. O më tha shërimi për më bërë që urna. Tre kriesat bukra i kemi ti me dalë tu. O më tha më tash, vish njohje tash kretve, tash më në mujta. O, zot. Sa gjelos janë kombi jem. A shkojmë me qatë fotografi enderuara dhe shumë e respektuara regji. Ha! Ti a morë dorë ti. Sa? 19. 19. Po ti me kimi i motrem, ti sendet e im të i ledzon ma shpet. Këto të të mdoja nuk i ledzon. S'kam lupën. Urnoni nga për vende, shkojmë me pyeqen e dytë. Aha! E mërton ja një betim. Që zakonisht e bëni në natën e vitit të ri. Banja, runja, o. Më zba merë me në të vla, merë një me përgjigjen. Se hupët. Një mërtim, një, do me thonë, një betim. Pasha zotin e matë prej sonte. Kur? Urna. Një. Po menaj diçka me njësë me pozitivitet, se zakonisht në festat fund vitit është gjithmonë pozitive me familje. Po, më do me thonë, e kjo është pyetja. Yeah. Edhe ti betohesht, thue, gjithmonë me qenë bashkë, të lumtur. Jo. Betim. Kude? Boj beqi, prej sot unë mo! Prej sot unë kam e ndryshu për vitin e arqëm. Qka? Vitin e arqëm kam e bo diçka ndryshe. Kam e ndryshu për mirë, kam e bo diçka ndryshe. Qka? Kam e bo ma shumë pare. A ta marrë si përgjigje? Mere. Hajde për marrim si përgjigje. Që do ato i njënë. Vitin tjetër, ma shumë parë. Për marrim si përgjigje. Vitin tjetër, s'kemi me hargju, që s'kemi hargju me përgjigje. Kushte, me shumë. Shumë kolla jonë. Këto bej, bojna ne. A, i kena zakonisht. Zakonisht, shumë. Vesh, thuna prej sonë të natën e vititri, direkt me një janar, e thejmë bej. Se të pim jemi natën e vititri edhe bojmë bep kod, pa lidhje. A këtë vësh kjo, apo për tash? Po kur du është, kur të kesh qirë, në gjdo mosh? Këndë dollë jashtë vanit, betohen. Vesh mos e komplikoni, mos e zgjeroni, se shumë sende thjeshta jënë këto. Po. Do me thonë, për këtë 11 vjetë, 11 persona për atin e 100 janë përgjitë që këshu. A ka që janë përgjitë 30 vetë me njerë me të parën që ju këra. Por ullëtëm t'i shka? Jënë betu? Për gjithë që shqiptarë dhe ishë farë trunë i kanë. Një një herë të i peni janë harit këna me ullëtëm në plakë. Që ta me dhe është aktiv? Të që ullëtëmi e... Hajtë qëpë, dhe me thonë, kjo përgjigja a bo me për ma pak veta në botë. A më që ti, zoti, shishë ti, i ra qasaj, direkt. Qka? Uztim. Kom me bo, si të vje vitiri, kom me... Ri bërre që ati të uztimi që tash, ha? Vjetit kom me uztu unë e thash. Për që ri, qka? Me punu, jash vendit. O, me uztu, me punu, ku shu thonë punon? Unë kur thonë kom me uztu, kom me... Uztu. Komplet, nuk i ti, ashtë. Ti, më ndova se përgjigjen e dy vetëve e kape, hajde atër shkot e këto mbatë ma të thjeshtat, mo ma të thjesht. Po normal se ajde... Ta shabo trend në rinin e sotit. Ma të ndimovë, ma shumë, ma s'kom ku shkoj. Ty bemon e bofsha. Prej nesër. Pos. Për me pi di shka? Te pia? Qka? Qka? Betohet që ma nuk me pi alkohol kur.
Me shte kuptojnë a betimin, qka? O, thash... Pa, thash që të ja për je? Mendoj, mos e fol vesh mendoj. Betohem që disa njerëzve që kum besu, deri tash në vitin e arshëm, s'kam ju besu as njeri. Gati. Kur nuk i beson as kujt. Betohem që do të largohem nga disa njerëz. Jo, nuk i besoj. Betohesh se nuk rri më me shokët, po do. Do rri me shoqëri të re. Jo, shoqëri të re. Kimë ndryshu. Po do ndryshoj. Ato e thash. Po a më ti kur rrin me shoqnin, çka haron? Besim, familje. Okej, betohem që do të kaloj kohë më shumë me familje. Bravo. Bravo. E në direkt me njëshin sa ba shokët, ku jeni, a edhi mirë, që shjeni? Na me të më tepia, që të hale e kemë si kështu. Po që, po, ndronja, do me thonë, hajde. Do me thonë, alkoholin nuk ishte. Veset këqia, do me thonë, dhe jetë e pia. E pia, droga. Ase, kumë në nalë? Mos shko ma shumë, do me thonë, ka, kom me... Se boj ma. Drogë, po... Alkoholi, droga... Duhoni. Neja, cigaren. Duhoni! Më dëkë shumë e thjesht, më dëkë. Duhoni! Dhe e lo, duhoni, ma, ditën e hanë, me një janar... Kam cigare veç këtë... Gjysën e pije dhe e lo, okej. Ma more përgjigjën. Na e patëm bërë që të njëjtë. Jo, bërë këri edhe... Edhe 5 tjera ka. E kam, ndeshta me thonë diçka që betohem që s'ka me pi me alkohol, edhe ky vit është i fundit edhe vitin tjetër jo. Po, shatë jo, të shatë. Me duhanin po ndërlim. Aja, shta shka... Po. Kure le duhanin, qka do me bo? Dhe me thonë... Me qenë një biznes, ta një se kur të më... Jo. Qa me bo tjetër? Duhanin e lese të bon keq për... Po shëndetit. Atëherë shëndetit. Edhe ku shkon, ma mrapa? Kursimet. Jo, kursimet i kemi bërë, kurser shumë para. Ka më kursin... Paret nuk janë për shëndetin mirë. Paret janë për gjepin mirë. Për shëndetin e diçka tjetër. Duhonin, betohes se e lo, edhe kur ta lo duhonin. Ka me... Shë edhe? Ka me? Jo. Ka me knu. Ka me boni... Ka me pas shëndetin më të mirë. Qka? Qka bujnë në rininja sotë? Ka me ushtru, ka me pas shëndetin më të mirë. Me ushtru fitness! Me ushtru fitness! Kam vetër që shtu amë. Asë një vitë këmë shku. Vitin tjetër këmë janë njësë vitesë. Edhe shkon një tre ditë, aty të pas qyra, oho, që shumë ndryshu, edhe e le. 30 euro. Edhe 4 në kanë vetë. Oho, gjysore shku për 4 përgjigje, a edhe 4 tjera kemi. Thu ti se ju kur s'keni bo be për diqka. Nështë atë qëshëm këna bo e këna harru për diqka. Po jo, ani, atëre 8 sem dhe janë. Keni na ide jo bukuroshet. Kalon ko me... Prej sot, prej nesër ko me kalu ko me familjen. Ko me lën duhonin. Do të ushtroj shumë. Do të kursej para. Nështëta një profesion tri këmë e ba, ase këmë ndryshu punën. Une këtë e marë si përgjigje sakt. Mësoj një shkathësi tre, profesion tri. Se qatë që e kemi pyt ka konë pak shkencëtare dhe ka thonë shkathësi tre. Ma shpesh firë në atë e kanë. Prej nesër ma nuk e bëjmë. Si e kemi bo? Po. Kena me ndryshu. Në deshte me thonë përgjigje në betona që vitin tjetër ka me mësu ma shumë. Jo, kena me... Jo, qashtu. Hajde, dalim, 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 dalim
Kena ma... Nështë ta them, natë vitin tjetër du mu martu, kam i lonë se. Ja, ja, ashtu, jo. Nuk martu, ti nuk mundesh me thonë, kam mu martu. Së mundesh mu betu. Se ti mundesh mu martu edhe natër e viti 3. Atëherë them, natë... Tani mu bo pishman, nesër, me namon... Sa mujnë me thonë, vitin tjetër, kam e dolë ma pak me shuqni. Me, që do me thonë kjo, që qka i thonë kësaj? Shoq, apo betohesh që po thu që shto? Po dhe, betohem që vitin tjetër. Deri dje ma e kemi qu, që ashtu që që kemi qu. Kam e përkushtu ma pak, po me shoqin ma shumë, kam u përkushtu në gjamë të tjetër. Dijon, deri dje, deri sot, deri nesër, do me thonë, nesër o vitiri. Okej. Deri sot e kemi qu, që kështu që kemi qu. Kena me na i Dejvon, ma, Dejvon. Ma, kena me? Me. Kena me orë ma herës shpes, kena me rejdej ma vonë. Me, dhe me thane, kemi qunë shumë keq. Kena me qunë ma mirë. Kush nesër, kush pas nesër, kush sot. Prej nesër, kena me u... Me organizu ma mirë. Bravo, bravo! A vitin e ri! Kena me u organizu! Po me shumë që se testojnë me familje, vama. Do me thane, dhe e la duhanin, dhe ushtroj, dhe kursej para, dhe mësoj një hobi të ri, do kaloj shumë kohë me familjen, pas shakuranin. Edhe kur njetë familjen prej 365 ditëve, 4 ditë e ka pa. Do organizohen, abo? Ska! Ka edhe... Së përdi jam në thonë që ta përdi. Qatë që e nise vla? Udhën. Qka bën rrugë? Kur uston njeri... Pse u thtonë, pse i hypën kerit e ndezën e thëtë, kom me... Kom me shku në punë. Kom me. Jo, vishë nuk për marrë të përgjigje kështë, jo. E shë adim, kom me. Ustimi nuk kom me punë, ustimi nuk... Punë shkot edhe në kom edhe... Ashtë për në ndryshim dhe qka që donë me bërë. Jo, jo, këtë ndryshimit i kimi bërë. Do me thonë, a i vetë e nisi, se tash ma është të më... Qirë është të mu bo me atë që e nisi vetë? Pane së pikon e pak. Kom me ustu edhe... Ska mu kështë... Kur i thu dikuj për të mirë, a i uston? Edhe ku shkon? Jo është bene. Jo a i që i vdes. Po a i që i uston, se nuk mund të a i vdek mi nuk uston. Thuva marë. Edhe... Edhe... Ku ka shku uaj që është... Su në Gjermani. Qka ka bo në Gjermani? Jo ka punu. A, jo ka punu. Da. Emigrem. Jo ka migru. Po ustoj me... Njeri nuk sot... Nesër të shkoj në Gjermani edhe të punuj. Nuk o petim kjo. Do punuj dhe e boj kështu ta. Kur sot të shkoj në Gjermani, të shkoj në Paris, të shkoj në Dubaj. Okej, turizm, për qe për shkoj? Qka? Buknoqë. Buknoqë mërë, përshkoj... Për qka bërë, qësi thunë asaj? Pushime. Pushime. Qësi thunë asaj? Kur shkon dikund? Kur e shef? Në i vind? Turistik. Van turistik. Van turistik? Qka? Po jo, vendi turistik, po, amën. Kur e shef? Waus. Qka? Qydeti. Jo, qka i thunë asaj të pames? Aha, t'ja kësha nënës gjyshës që ka vdek para 20 vjetë me meja spjegu në bivor, ka me madhon një përgjitje. Ama i të nga bo shumë. Ja, në gjëmë, ndoshta edhe për këtu vajzë se t'u bisedu edhe me këtu kur pipyta ato, një loj, jo presioni, po këtu po dojnë me thonë diçka kur pjo thuti, këtu pe hupin krejtë. Kështu që ju thash lirë e shurnëni. Nënën, gjenaze më su frikni se unë nuk boja zhjone. Në përgjitje. Por pyqët që përbën e tani... Jo, une me këta hiq nuk idhnojmë. Me ty idhnojmë ma shumë. Ja, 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 mërë. Sa që kom dy vetë që mundem me u idhnojmë. Me gjinim femërore unë kur njetë nuk idhnojmë. Kini në ide? U tani, shkonim Paris. Ene? Edhe kur këshirë përbën. Pa, e shef. Ndryshe, në generale, qësaj të pames, që shithunë. Po të dojmë një kalëzu. Wow, sa bukë. Ha? Jo, jo, të pames, të pames, që që thunë. E qëtu, kam me ne deri pas nesër. Edhe s'keni drejt ju të përgjigje, gjenja një përgjigje tjetër që këtë jo. Okej. Sa
stokën me zërë. Sot nuk është të rëgujti që mundu më kanë që aja. Me vizitan që ato vendet botë. Oj, më trajim! Oj, më trajim! Oho! Aja që lajë. Aja që lajë. Gurbet, pëse së të ishi? Jo, jo, nuk e kisha mendën të ndalë i asë misioni deri në pas nesë. Me vizitu, që të fjojë... Vizitu, o vla e shef, e viziton! Shkon, u thëton! Krejt që aty ishe vesh vizitur i sëta. Shkon një, ove për që atë arsujë shkon. Hajde dhe njona ka mbet, një për malë. Vitin, tjetër kamë. E muna dorën, shtu? O, bra, pa mëna e që pëtoj njërëzit kamë qenë një biznes dhe. Okej. Okej, vitin tjetër kamë e hop një biznes? Wow! Po pësa mërë ideje mirë është më qëtë një biznes? Ideje mirë, pa ta s'ka menu që është ideje mirë. Hajde shansa. Kamelon punën vitin tjetër mos punaj këtu. E, a më shifja, pyetja është kjo. Betohem që më une kom me e boqë këtë punë se s'ka qare. Përgjitje jo njona, e la duhoni, se s'bot mosh, nuk shko kështu. Do nisi të ushtroj se unë ma vdicha. Do nisi të kursej se cend nuk mbet mu këtë djetë. Do në pësoj një shkatsi tjetër. Do kaloj shumë kohë me familjen. Do të vizitoj vendet ndryshme. Do organizohena. Edhe... Ajde. Qëta është përgjigje në duke prej te? Po, ke gjithu i do është me përgjigje. A shifë, shifë. Ajo është me trilloj. Do me thonë, me thjeshtë atë 30 e kusur vete kanë dhonë kërë. Të parë. Afro më pak? Ha? Afro më pak? Po që edhe po ta afroj? Afro më pak. Delo në telën une. Pinat në vitit ri. Ma, veç që s'ta thash përgjigje. Kam janë një zdjetës, në ashtë ta. Si thunë qësaj? Si thunë qësaj? Qësaj? Djetës? Djetës qëjtina? Si thunë qësaj? Se? Kam janë një zme... Kam heqja e kilogram dhe tipërt. Bravo, bravo. E. Qka? Kjo është e fitnessit, do me thonë nëse vëndam e shku shtrime, fitness. Mos në një di kush fitnessit. Ti bëm muskajt më të redashtë. Kjo qka qka bëm fitness, ki du të nuk do pësu. Fitness pas taj një ditë. Lutem. Falemderit këtë shqiptaris që e krytëm edhe këtë pyetje. Shkojmë me pyetjen e tret. Hajde, Miss... Hajde ba, hajde njerë ta, producentin e duha, ta shasaj s'ka thonsh, se bëll të munoj ty. Hajde s'tash. Hajde fitem. Hajde! Kush numron ma shpejt? E lusim regjin. I nënshtrohem i regjin, sa më shpejt ta nxirë fotografi. Hoppa! Pesmëdhjetë. Pesmëdhjetë? Po. Për një. A shë si fiton njëri në kur hupën? Që të nërdollim. E, po tash. Ajde. 16 kesh. Shkojmë me pyeqen e tretë. Shko të duhet të... Unë mendoj se këtë duhet të thuna ma shumë se 4 minuta s'duhet me shku. Cili është vendi më i preferuar për të studiuar? Po e kanë ata, sa ata e kanë. Studiuar, mos e meni vendi... Bukfa, a nuk ju keni hup këto. Për shambull është një për të unëve që përmeni të tovën për me studiu fakultetin e mjekësisë. Jo. Vendi për studiu, për të mësu. Një vend. Ku mësohet? Ku mund studiu? Bibliotek, zakonisht. Ato tjera të rruj. Biblioteka!
Cila është vendi? Ashtu a levesh për vend, a dhe për shtetën, a levesh për vend? Qka? Vesh ambient, ja? Vend, objekt. Ku mundesh baj preferum qirë? Edhe shkolla. Te shkolla, dhe me thënë se nuk mund t'i prish në qatik, në shkolla qka ka? Në klas. Klas. Dhoma gjumet? Bravo! Bravo! Shkojna! Bosa më lini me mrejt shtu! Tret përgjigje! Ku? Biblioteka, kam thonë dhoma gjumet ku, klasa ku. Ka edhe... Ka njerës plot që mësojnë edhe ku? Ka internete, po s'pëdi që shme thirë. Ku, ku? Ku mësojnë ka? Keni pa shpesht student? Ha? Po ti që shpikon, që soj kafe... Ta, shtene nuk ka qas shpesh, ama... A, kur qkon në përëndim, nëse keni kaon, ka shumë shpesh. Qas i vende ku e në mësojnë e ne që ditëna. Si, është po, është si loj biblioteke, është si loj... Jo, biblioteke. Biblioteke tham. Nuk ka biblioteka, jo. Në ambient hapur dikun? Da, ha. Në park? Okej, ama me ndonja edhe përgjigjen tjetër. Okej. Në park? Hajde! Jashtë të bujnë, që të sanë shumë. Jashtë? Këto, evropian? Po, i thash dhe... Kullë e gjojnë? Jo, evropian thash e bujnë për... Kur dojnë me mësu diqka... Jo, pa filozofi, lështë ko. Se si të ishtë filozofie, u për përgjigjë. Jo, për punë e parkët e pota, u krynë regullin. Po, okej. A më në parkët e të ne mësojnë? Dalin le gjojnë. Tren, autobus, dikon. Ose në salon. Ja, a e thoni një... Lidhja një përgjigje. Shumë thjeshta jo. Une vathash atyne... Ne nuk e përdorim shumë shpesh atë vend për të ledzu, për studiu. A përëndim e përdorim shumë shpesh. Ka shumë vendet që ashtu, që janë për tjetër senta... Ato dalin... E ka marrë një bubisish aty poshtë, i rinë. Edhe e ka qitë librën. Ku? Edhe do kafiteri janë, po që... E, bravo, bravo! Nuk ke thonë kafiteri. Jo, s'ke thonë. Internet kafe. Oke. O, mëndër, sash... Spjegon, jo inter... E në autobus nuk është ose në trena, po? Se zakonisht edhe në Evropë është shumë... Qa ti të shpia, kurimi të shpia? Ka vende, do me thonë... Dhoma e gjumit... Dhomë ndajes, okej. Jo, dhomë ndajes, kajtë që në që aty. Oke, dhomë atë. Asë më koncentru. Në borë. Verës. Okej, në borë, në terasë. Jo, verës. Balkan. Balkan. Balkon. Dhe mërë, shërë. Dhe në alën e jemi se kem të do në balkon edhe na. Plenë. Ose në borë. Ka, kur ke shpi, shpi me tre katë. Kati pari zonë, kati... Dyti zonë edhe... Du me mësu, vla, du me kanë rahat, mos me ni, ku shkonë? Nga i në kullë në shënë sutranu. Në në kullë, po, bravo, bravo! E, fantastik jeni, fantastik! Edhe njo kam be. Apo, kë janë dhoma, kështë? Dhome gjumit, bibliotek, në në kullë, balkon, park, restoran, kafe, edhe! Go! Pasha zotin, kur një jetë? Në shpitë... Të shpia. Shoqnisë. Të shpia. Të banesa. Pas, ka edhe qasi vendi ku mësot, unë se ku mdi. Amën... E kanë dhonë. Edhe ato... Pa gjithë njerës pas kanë lezu në qatë vim. Që po të vakalzova. Në për... Në thash në... Brenda të shpijis? Banjo. Jo... Banës të zotë... Sa me lu mjë... Të me thonë është interesant... Me një të thosë se dikush kom mësu prom... Në shpajzë... Në shpajzë, jo... Koridor... Prej shpajzë, ku i qonë sende? Në podrum... Jo, prej shpajzë, shpajzë jo podrumi... Në salon... Jo, nuk i qonë në salon sende... Prej shpajzë... Garajtë... Në garajtë, oke... Jo, prej shpajzë... Prej garajtë e ka në ardhë në shpajzë... Prej shpajzë... Ku shkojnë? Me gjukre... Qka ke qurë në shpajzë? Hargjën, senet... Hargjën, e qatë hargjën? Para se me nëzirë... Eshte në frigorifer? Jo!
Do me të ku e qonë? Ku o frigoriferi? Koridor. Frigoriferi, ku rrinë? Kuzhinë. Po, në kuzhinë, kuzhinë. Ah, hajde! Edhe pak kam bet. Shkojmë me pyetje. Hajde, hestaj. Më brajtaj, vesh. Una? Hes bënëm rep pak, shto. Una? Lezojsh ato pyetje. Hajde, ashtë ajo e nia. Hajde, se bati s'ke ka në motër. Urdoni. S'po di, ona. Bati s'ke ka. Ja, ja, po di, po di. S'po di me nëmru. E, shumë mi nëmru, hajde. Një e shpejt, Eli. Ujna minimu? Ja. Me ti qit një 100.000 euro, ati sa shpejt në brënë një. Ha! E, që ka të motër. Ma mirë mos i pjera, sa. Ka mojë. A, shumë me dishim me kështim, ja këtë. Duka që ke fitu. Duka që ke fitu. Hajde. 16. 16? Mos. Mos. E gjithë. Për herë. Bravo, hajde. Dash mi, bile nuk u korite që tash. Nuk tha nuk. Ma mirë s'fona. Tu i kesh të thonë. Edhe unë kesh të thonë 16. Shkoj me pyqin e 4. Aaaa, këtë për një minutë. Shfar është diçka që mund të hash edhe me dur. Ne shqiptarët i hapë këtë me dur, amo! Pitja, definitivisht pitja. Pizza. Shkoj me... Pizza. Pitja. Pizza. Pizza. Pitja. Po, pizza. Cilën zidhja? Pizza, pizza. Pizza. Cola. Pizza. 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 Pita flija. Pita flija. Pita flija, po do të bashkë. Pita flija. Aj, pita. Pite! Me dur. Flija. Veç me na i sa tjetër. Bëse vabarë si përgjigje, pasha zë, po flija, pite, kaj qëtina jo. Oke, oke, ushime tradicionale, kukën bashkë, oke. Mishë. Krelone. Mishë. Krelona, shpëzi, pa të janë ketë bashkë bromë. Ne shqiptarët. Cilën së ne hamë, hiq, hiq. Gjitha. Ku ga bojnë, okej? Speca, ti. Jo, besu të kaj. Thash, ku ga bojnë, e ne e kapim me hamë me durë? Mishin. Mishin, bëlla. Asë në shqiptarë së hanë me thikë me përën. Ja, ja, ka plët shqiptarë, që unë e hamë me thikë, mishin, për herë. Amo një gjomë, në vinë mare. Domatët, që bëdi. Qka? Domate, ja. Domate! Se e bon salat, jo. O, e përmarë si përgjigje. Ska më të kapojnë. Thjeson një vlarë, shumë se ndë ka që i hamë me durë në shqiptarët. E tash kaqikun që e morëm, me durë ojnë. Qka? Qka kaqiku? Mishe. Pula! Pula! Mishe pula. Asë është pula mesh? U amë së nalë me pironë. Që shohet me përna, e kopët me durë. Pula është mesh. Qikun e merë dhe gjithë. Po, thuje mish pulle. Okej, që, këtë e këtë ditë, ama e këtë ditë edhe do tjera. Mirë dhe vënsën e të ka pulle është. Që, a ka edhe 5 pikë tjera që mundë në nimi i marë. Se mishë i bardë është i pulle, s'bëta. Ma thuje edhe një tjetër. Tjetër të ardhë shka. Qka hap me durë? Se është pëtë. Të shqit. Me durë, qka hap? Hamburgeri. Po është bëtë antonerin. A gjithër? Unë jem mes dyve të ashtu. Rajni me qëtë të qëtot, pula, tjetra, me dorë që e hana. Pomfriti. Pomfriti, patatet. Patatet. Shkojmë, shkojmë. Pizza, hamburgeri, pizza. Patatët e skushme, pula, me durë që ka hamë parës, nise me përmenë. Turshit. Jo. Dynar. Mas buke. Mas bukes? Po. Mas buke, që ka hamë me durë? Uje pijet. Jo, jo, pijet. Qëtash, ma, nuk ka shpi që nuk ti qep. Aha, mollat këto pëmë. Pëmë, peri. Frute. Frute. Mandarina ha shumë, ka 5 kg në ditët. Bëllon, banane, ha fërtë. Edhe...
arim që aty te banon, ja? Pula, për frute o banon. Regullim, regullim. Po që aty që më thë unë e përmen, amin e regullim. Te mishi, pula, gati e njëta, jo e gati e njëta, po e njëta shkojnë, njësën. Që hamë me durne. Palacinka. Mish, mish, nuk o palacinka mish. Pula, me po prap njësën. Ti bisti pas që keni me mqu me thana e sen tjetre. Jo, jo, mos me mos të shkuje mendja atje, mos të shkuje atje mendja. Mos po shkon kërkon që do të kishë shku bile, e që të përrenë. O vlata, tregova shkronjën e pas. Pa, ka të bëjnë me mesha, po. Me mish, me mish. Pula nuk është. Mesh. Ja pasha zotit, dhe përsa më fesh me e thonë. Se thash me mishë, është e shkronjën e këpare ka për. Peshke. Po peshkin, peshkin! Se këtë të thonë nga i sen tjetër të bistik fa. Ja, i subhanallah. E në një kam betë. Te peshku! Te peshku! Jo, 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 çokolata, kem të... Jo, jo, te peshku imi, qëtash? E, qëtash, o? Veç net balkonit, asë se kemi pas tradit, asë se kemi sërndif, është një tradit e largët, që nuk e hapë me asia, asia, anë ato, po ne, fund, fundit... Sushi! Sushi? Sushi, një në gjesim një orë! Që në hapë me qëpë... Se s'dim me shkopi! E disha që ka me shku shpejt, amar që? Bravo! Hajde shkojmë të e peshta se usas në duket. Hajde! Hajde! Mise, edhe kush do një prej uve, ti dole djerë, ti djerë. Hajde fetim. Ja. Opa, pas e kesh tu batregu përgjigjet. Ti qëta e ki një shak? Këtë herë pjo ulo. Ose unë këtu e kom. Një, të qapë shak. Këtë me një shana njerëzit. Shkojna me fotografinë e radhës, i përgjerojmë i regjisë. Aha, që kur njëtë. Prapa jo e kapi e para. Nizë të nejtë? Nisë të nejtë. Ti duhet me dhënë, ha? Nisë të nejtë. Ti sa kështë thonë? 21 proteina. 20. Ok, hajta shona. What? Do më thonë, prapë fitove ti. Prapë se prapë. Nuk ka lidi, a më pëse e thamë. Nuk kesh kjo proteina, 22 proteina. Duhesh të pëtuash, pëse thomë. Basi se, ok, prapë hupët. Tëna, s'ka problem. Jo se unë kesh të thonë gjinije, më trajemë se... S'ka lidi. I ditë, i kape krejtë. Edhe gjinit në herë s'ka në ditë. Shkojna me pyrqin e fundit, pestëna më të fundit. Dej! Nëse si gjenë këtë, këto atëre spodi. Jo, e dina, tregoni një material që mund të reciklohet. Reciklohet apo reciklohet, se se di cila është më e sakta. Kush? Plastika! Se patëm në rane. Më falni. Se patëm në. Më falni, se patë që, po... Manja që ato, ju vetëm plastikë s'keni me to. A mujna plastikën a jo, apja u ljojna. Jo, jo, mundeni, mundeni, bravo, bravo. Shila. Dëna shishet plastika. Po dëna patëm me thonë shishet plastikës. Plastika. Plastika. E këty në është. Ato nuk duhesh të shpejtoni. Loqje. Jo, jo, shek, shek. O, la, reciklohet. Par materiali është kanaqja? Metal. Qëfar metali? Letra, letra. Oke, jo, la... Letra, paketimet e letrës. Letra, letra, letra. Pada kanaqja. Letra! Felqe. Nësë taj se dina të rënë kush duhet, o, ndë duhet dhe di. Qelqi! Sefte ndajka. Qe, shë edhe unë sova t'i qka? Alumin, a është kanaqja? Alumina! Alumin, mra, shto. Ta krymë, ta krymë, këtë ma shpejt.
Reciklohet, shka? Fol mbi tajtërin se... Plastika, letra, qelqi, alumina... Reciklohet. Se disha se të ndalen e shta. Që shetu në kanal që s'qatu e të zara. Kanal që është? Që jo, alumina o kanal. Pa jështë. Qka i thona asaj që... Që në mbulon trupin, cumak. Dhe shmbak jetë. Që në... Vesh, vesh mbathje. Veshja. Tekstili. Materiali vetura ta... Cila? Po e që aty është e ta aluminat, ato gjana. Në basi aty në undimova, po ju undimoj edhe juve. Me qka bëhet letra? Pre qka bëhet letra? Prej kashtës. Prej drurit. Prej drurit. Druri. E, shtash! Hajde! Ku jemi që aty? Ambo plastika dhe të mbore për çka? Që jesë në mërë është me përdorë, për të plastika dhe shanë në mërë që e jo. Po dhe që ta, si të janë në mërë. Kur i ndruni? Kur i ndruni? Po. Mualli. Mualli rëndruni, që shku rëndruni. Ku? Aty. Ku? Në shkollë, hajde. Se pak ma parë, këjtë kanë këtë shkollë. Po, këjtë këtë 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 këtë. Këjtë këna këtë shkollë. Këtë janë këtë shumë herë. Druni, ku? Reciklim i dhejot. Druni dhe druni. Panderet, dhjo. Nuk e dhamë përgjigjen. Dikon po. Ama ju e qelet. Si të poshtë, henëm. Ja. Ka da ka doli në bëj postet. Shkjo përgjigje që dul pa hiri, a me hiri, e dënojmë regjin me 5 qebap. O po, sheki. Me paguj, që e kanë zjerë ato. Atëherë, unë kërkoj në gjesë, se pare ti përmende diqka, unë e thash alumina. Qka është që ajo? Keri. Keri. Bakri. E përmende veturën. Po. Qka? Tenese. Po, të përgjësti materiali veturës që shështë. Qka? Tenese. Po, ke thuj, së shme. Jo. Së më mërën e qështë tenese. Jo. Vetura. Po. Kamioni, vetura. Qka? Hekur. Që të që bapët i dua me njerë në basë emisionit, a pikët përgjiz dhe vadani këtimve dhe atimve. Që bapët i di haun. Këto vesh pikë mund të hanë. Shkojna me pjesën e dytë të kuizit, të duelit familjar. Pjesa e dytë. Ashtë, a ka mund të sej, zotni, me arë që shtu, edhe ti i dashur kolegë. Lutem. Mi marë qëto mi vnu para juve. Se boli majta, une tash këto jonë ma tujat. Merë një qoni në shpi, edhe këtheni mas një ave. Qi ka mundësi? E, tash, këto pyëqe, qëtu mendoj se nuk e dim në njerë duhet të shojna pikët. E, masat si të shojnë pikët, nisim me pyëqe tjera. Në ekran do ju dalin personaje njohtura të cilët ne duhet t'i gjejmë, në fakt ju, se une mu mi kanë kalzumë vesh, t'i gjeni se cili është ma i ri në atë fotografi. Shkojnë a njerë me pikët t'i shorat universi a yjet. Hajde, yjet 1903.
Universi 138. On, ju kom thonë që on gjithë pitaj. A së tjerë, mëse umë një shpresën. Mëse umë një shpresën se tash ka shonës me fitu. Tash, kur t'ju dale fotografia aty, e shtypni. Edhe përgjigje dhe jep, aj që e ka shtyp, aty që i bon drit. Mes fotoka, pra, që shtë? Ani dhe lama që do sa. Zidja ka një... Ka një komandant. Se cila të avolin edhe që din me shtyp. Hajde të ndëruar e respektuar dhe shumë e dashuruar regji. Arta Muçaj Kamerun Diaz, cila është majre? Arta Muçaj. Ju keni përgjigje. Po dhe e tha. Arta Muçaj. Arta Muçaj, Arta Muçaj. Shpirti i aktoreve shqiptare. E dua, e azuroj, edhe është maj mira. Vazhdoj me fotografinë e dytë, me pyetjen e ditë, me qka të duhen a ne, të thunë a i thunë. Ha! Na e këna prej të portë. A do? Jo, jo, s'ka. E kum pa që nuk ka me hilet e kjo. Vetë të qkjo punë s'kish pas hilet. Gjithë jetën, derisa u rita, derisa e pash të, e vërtetova, desha me vërtetu, mos ka në i lojë që shtua më s'kish pas. Se me bluetooth pusë që kush e shtypi pari, a i tjetëri s'mundet me e shtypë. Shkojmë kush është Mahmut Ferati apo Tom Jones. Kush është me i ri? Tom Jones. Tom Jones është me i ri se Mahmut Ferati. Po anë nuk e shetëmi mua të rajem se Tom Jones jene para 16 vjetëve ka vdikë. Kram ftyra. E ka ba me Photoshop. Në thash Mahmut Ferati. Kram drejës me foto atë. Ba më skuën atë pyetje, po këti në prap ju minusun. Ju e në pak... Marun. Që bëmë? Vesh po se mbrini 0 pikim, se... Jo, që farë. Shkojna? Elvona gjë... Le... Në atë partë. Kini me pikë plotë, po së bëni qashë. Kush është më e re? Elvona Gjata apo Adel? Of course, Elvona Gjata. Që shu bo me kjo Adeli? E, që kjo kur është betu se me prej viti 3 kom me u dopsu, edhe shirë është shabo. Elvona Gjata. Elvona Gjata. Elvona Gjata. Elvona Gjata. 87-88. Kishkon Adet. Mere. Fesh për një vjetë. A di që nga ka ndosë që e vektu? Ne e vektu nga ka ndosë për një ditë. Për një afë, jo për një ditë. A kina halo? Shkojna me... Vetë fotografi ka, sa kanë bo, se di, u bon 3-4. Alica Kejsu, e që vetëm shojnë e të përgjën se përdim. Leonora Jakupi është me rea, apo Alicia Kejs? Po Alicia Kejs nuk jënë të njotë, Leonora Alicia Kejs. Leonora i ka përmi 40? Po. E, ba dhe kjo sigur të kanë me konë shumë... Nuk jam të njotë. Mërëna pak kohë. Ha? Kje e ka prej, pa gjërna. Po dhe se ka përmi. Kjo gjëtë lëjës është problem. Ashtë Alicia Kejs. Alicia Kejs është me rea. Po me na, ishtë të bja është. Po, po, ma e reja. Ty vjetë ma e reja. Pasi që ta... Amo, ato... Mo e përshme. Shpejt, shpejt. Hajde tjetërë. Po lëmë kjo. Si dhe. Amo bashkë. Që shumë ishte? Ta është normal. Kërish pëprekin e spodinë. Jo, ajo pëprekin po dinë. Lëri kësë. Po ato... A që si thurë, ato të humbët se të humbët bile... Po, nuk e di, ashtë të rikatë. Jo, jo. Se këti. Se ato e kam fitu drejtën e përgjigjit. Jo, jo. Duhet... Halo, po dojnë fotografia për në shumë. Jo, jo. Duhet... Duhet me kap ti e para. Jo, jo. Pasta... Jak. A e shef? Më nësë ku kom kërë prekën. Ti, ti kërë prekën, nuk ka shqonës. Me u dhesë atyre. Unë e kumë prekën. Kush është me i ri? Drejk apo Liri Kalson?
po menaj që e para është Drake. Drake është. Drake më i ri. Tetë gjashtë, tetë ka pas 2 vjet. Ka i ri. Tjetra. Po ti mos bën bëhet me ato. Nuk ka ftohtë dorë. Pse tash ju parë? Shërifi e prekë. Kush është më i ri? Enver Petrovci apo Tom Hanks? Tom Hanks. Tom Hanks është më i ri se Enver Petrovci. Ta shohona. Ti vjet më i ri. Bile, bile. A më shumë më të vjetër se unë. A jam sove trikit mo? E pro mo! Kush është tash Golda Gë apo Kendrick Lamar? Kendrick Lamar. Kendrick Lamar është më i ri. Mendoj se ashtu. Për një vjet. U kanë myt. Këto që i fitu më logaritën pik? Po, po, po. Po, logaritën po apet së në mërinë. Që të që i fitu pik i keni, apo keni një dy humbjet këqia minus? Ishtë më dojnë fotografia në preke. Shkojna me pyqen e para fundit atë fundit. Hajde! Zia. Zia të në lurin. Hajde dhe mo. Na të patën nga preke. A, ju jeni, bravo! A, s'po ta mërë menja për mene. Cila është ma e re? Jennifer Aniston apo Halle Berry? Po, gjeve, se ajo është shumë është menja. Edhe këto e në kap tazë në dy shka vjeti kam. Jo, rritë, për të të është në pas. Edhe njejtë e këto më mosh gotë. Cila? Ja, njejtë? Jo, jo, me për mosh ke fjolla. Be? Jo, jo, për mosh, jo njejtë që mu pa, jo. A, me dole se me shkronja, pak ma shumë ka shkronja Jenniferi. Po, dhe kja nuk është ta. Po, ta është mosha një vjetë dy diferenca. Vesh, pyqë mosha. Hajde. Halle Berry. Më e re. Jo! Jënë të zhytë. Falderi shumë. Knaqët, vesh knaqët përë. Menën të gjithë do që anjë. A kemi ma pyqje. Më ndoj fotografi. Edhe dy kemi. Ma pyqë të falda. Justin Bieber, Buta. Cili është më i ri? Buta. Na kena mora. Justin Bieber. Ha? Mora kena prikt por. Buta. Buta. Ma e rio Buta. Një vjetë. Voli i ri është Justin Bieber, ama. Po, bre, që ka plak pak ma herët. A na vjetë jole? A në sfor. Në sfor për zesë. Në sfor. A zi, ama në platë. Edhe e fundit, e fundit, e fundit. E fundit! Ha! Hajde shtash! Hajde shtash të shohona! Hajde! Dy! Shkurt e feza! Mega kinget e shqiptaris! Shkurt e feza! Shkurt e feza është ma e re se shiret e beluli! Po mendoj! Jo, po mendon! Është! Është! Edhe pse shiretja shumë e bukur! Bukur të shohim! Cila është ma e re? 62 diçka është, jo. 62! Po tej! Se këti nuk i preken. A ty kanë me t'u prek, t'a dish. T'a mujtë diferenca. Rruju prej shihretës e ka me t'a lëshur qikën. Tre! Ka për flokës. Ti me ma bo mu nënën ma t'vjetër se shkurtja. Të dashur, të reshiquës, qka s'mundet me ndohës në këtë emision, në këtë loj, në këtë duel. Ti shohëm pikët. A pikët? Dimona pak. E dim vetë që surprisë nuk ka, a më të shohëm sa fel kanë hynë nërë tokë këto. Ma këna fitu, pikët e tonë asë në rrimë. Universi. Vesh krytja këna. Zhyti universi më duket në loqë. Ti që qile 55 në orë kanë të ku, yjetë.
kurse universi nuk mundi as në shpejtësinë e 4 tashti. Nëse na kena ra, kanë ra edhe ata se na jena universi. Na mujna petë një avdhën dorë, do më thonë mjë përshonë. Sigurisht, sigurisht. Shonë dorë më e dhonë. Faleminderit shumë për pjesëmarrje. Faleminderit juve. Ju të shiroj suksese. Faleminderit shumë. Jetë të buzëqeshur edhe të lumtur ju pafsha këtë jetë. Faleminderit edhe juve dëgjues dhe shikues të nderuar. Shikues se dëgjues jo. Edhe u pafshim në javën e ardhshme me duelin e ardhshëm. Faleminderit shumë.